Elvana mundet me na tregu sakt që si e ka përjetu, tamam si klient në këtë rast. Elvana, sa ka ndryshuar që kjo qasja jote e brendshme, ka shi njerëzve që të rrethojnë para se të ishe fytyrë publike dhe i ke pa njerëz që po të shohin, edhe tash që i fytyrë publike, ai kushton të rëndësi se që po të shohin, ai kushton rëndësi veç misionit. Me sa drejtën jo, si kushtoj fare rëndësi, dhe kjo ka ndryshuar natyrisht me kalimin e viteve, me kalimin e kohës, po unë asnjëherë thash edhe në fillim se kom pa vetën ndryshe prej tjerëve dhe se kom mendua as tjerët që po më shohin. Po kur i kom pas paragjykimet e para prej politikanëve dhe kur kom dëgju fjalë që hajtë bre kjo me nëzi po ecë për veti, po do me na përfaqësu neve, aty jom dalë, kom thonë prit se këtu pas ka diçka ma thellë. Do me thonë, këta pas kanë problemin me dukjen time, me ecjen time, nuk e pas kanë problemin me mua si Elvan. Aty ma ndej kom fillu me kuptu ma mirë qasin e tyre edhe mendësin e tyre. Mirë po tash kom ardhë në një pikë që nëse e vrej që dikush po më paragjykon për shkak të ecjes, unë aty ja bëj blok. Do me thonë, nuk më intereson mua është president, është ministër, kushdo që është, momentin e parë që e vrej, atë empatinë e teprume, sepse edhe empatia e teprume të pasi gjuna, edhe kur i hen të nzyre të trajtu si fëmijë me përgdhelje, mua jo më pengon jashtëzakonisht shumë. Kom ardhë në zyre në cilësinë ambasadorës ose të mysafirës në këtë rast këto edhe nuk ki nevoj me më trajtu si fëmijë, veç pse po e vrenë që unë e kam një vështirësi të vogël në lëvizje, se i takoj moshës madhore në fund të ditës. Edhe kjo empatia e tepërt nga njerëz si popull që shprehim është e dëmshme për palën tjetër, mbesani, edhe nuk absolutisht nuk e kam në qejf, edhe reagoj me njëherë. Përpara ndoshta nuk kam reagu, kam qenë ma e mbyllur, Antigona e din, ndërkohë që sot, kur e vrej një lloj empatie të teprume, ose shon një lloj paragjykimi, aty për aty kam reagu, edhe mos me e lanë tutje. Unë gjithmonë kam thënë që njerëzit kanë me na pranu ashtu si që pranojmë ne vetën, edhe jo mbind me këta, sepse kur e pan edhe krejt ata ndoshta që më kanë paragjyku që unë nuk jam duke u dorëzu, unë jam duke pranu vetën edhe e kom pranu vetën kështu si që jam, atëherë më kanë pranu edhe tjertë.